أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد جزل افضال فلندرم Më i plot, më absolut i takon vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Vetëm Zotit ton i bindemi dhe vetëm ati falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavatet, selamat, përshëndetit mbi pejgamberin më zgjedhur, më të mirën e njerëzimit, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj mbi shokët e tij besnik, mbi familjen e tij të ndershme, mbi gratë e tij të pastërta, të gjithë besimtarët të së të ndjekin rrugën e tij më të mirë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, do të vazhdojmë me lejnë e Zotit subhanahu wa ta'ala në ligjëratët javore të ditës së shtunë, ku jemi në ligjëratën e parafundit me lejnë e Zotit tebareke wa ta'ala të përfundimit të këtij libri. Pra sot do të jetë ligjërata e parafundit dhe në javën e ardhshme me lejnë e Zotit xhel xhelaluhu përfundojmë këtë libër të hoxhës Ebu Hatim ibn Hibban el-Busti, i cili kishte grumbulluar në këtë libër një grumbull të virtyteve, një grumbull të vlerave të cilat besimtari është e denjë, është merit, i takon që të mundohet me uqilësu me to. Nëse jo me të gjitha, s'paku me një numër të madhë të këtyre cilësive të cilat në rezimejnë e fundit janë cilësit të cilat i donë Zotë i jonë të bareke. U e të jala ndaj tha hoxha në fillim të libri se do të shkruajmë një libër ku do të përpiqemi që të afrohemi të kata njerës të cilët Allahu i ka qujtë intelektual. Jo ato të se dhe përdori njerëzit, intelekti dhe menquria, por menquria e Zotit të cilën ja ka vendos njerëzit të cilët aj i do, gjellë gjellë aluhu. Andaj, me lejnë e Zotit të bare kjo vëtara, që do të përmenjme edhe disa prej cilësive të cilët në kanë ngel, ndërsa pas përfundimit të këti cikli dhe zinxhirit të ligjëratave, neve do të fillojmë me lejnë e Zotit të bare kjo vëtara, një cikl të ri të ligjëratave dhe atë e kemi titulluhe me shpjegimin e emrave dhe cilësive të Zotit Gjellë Gjellalu. Pra, ky libër ishte emra dhe cilësit të mira të njerëzve, besimtarve. Dërsa pasaj do të vazhdojmë dhe ajo do të jetë një zinxhir dhe cikl i gjatë i ligjëratave ku do të njoftohemi me emrat dhe cilësit e Allahu Subhanehu wa Teala. Kemi ngel të kaptina e fundit ku hoxha përmendi se për e cilësive të njerëzit me që mështë edhe njerëzilloku. El-Muru'e, el-Mar e njeriu, el-Muru'e është njerëzilloku. Dhe e përmendi hadithin se ne kanë dhirë Imam Ahmedi dhe Imam Hakimi nga pejgamberi jonë sallallahu aleyhi sallam, ku tha pejgamberi aleyhi sallatu sallam, keramur rëgjul dinu, bujaria dhe fisnikria dhe digniteti njeriu të është feja e ti. Ska dignitet pa fe, ska fisnikri pa fe, dhe mos njeriu duhet ketë fejnë e Zotit e bare kjo e tala. Ua muru'etuhu akluhu, dhe tha pejgamberi aleyhi sallatu sallam, dhe njerëzilloku i njeriu është mendja e ti. Andaj edhe është e njohur në mesin e njerëzve se nuk e quajnë një njeri të menqur pa pas një rëzillëk. Pra, është e refuzuar të mesi njerëzve, përveç të atyrë se duka prish në tira, të njerëzit me natyrë që ndosh, refuzojnë me quajtë një njeri të menqëm nëse s'ka një rëzillëk. Nëse s'ka një rëzillëk, nuk quajtë njeri menqëm. Edhe nëse në operacionet logaritë se ajnë logaritët i meqën. Pra edhe nëse e din se 2 plus 2 bëjnë 4. Edhe nëse e din se 2 plus 2 bëjnë 4 e pa funcish në logari. Pra logaritës atë neve Allahu Gjellale ka dhanë mundësi me i përplasë, ato janë qumta. Nëse njeri ju i din këto, por s'ka njerëzi lëk, njerës nuk i thojnë i menqër. Andaj tha pejgamberi se zellem, mendja njeri ju o njerëzi lëk u i ti. Pra ki njerëzi lëk, shpëton të Zotit e bareke, vë të ala vë hase buhu khuluku. Dhe tha pejgamberi së sellem, fisi i ti, pra lidhja, autoriteti i ti, arabët e kanë pas zakon me u krenu me fis. Pejgamberi së sellem ja u kanë ndryshu, ata janë krenu me babën, babgjyshin, fisin, kabilen e kështu me radhë. Pejgamberi së sellem dha, fisi njeriu ti vërtet, i cili smerë fund, cili është virtyti i ti.
Kur ka njëri ju edukatë, si edhe formim, ndërtim, që shëdën Allahu Gjellë Gjellalu, s'ka farefis matë matë se kjo. S'ka farefis matë matë se kjo. Nga se sielën e ledzonë gjdo kush. Jo gjdo kush t'i ta një babën e babgjyshin ose e ki fisin e larë. Por sielën krejt e din, i afërti dhe i largëti. Sielën njëri ju të virtiti i ti. Andaj Muhammedi s.a.s. të gjithë njërës gjadin sielën. Në përmi sielës argumentohet për pejgamberin e ti alej salatu. Vë selam pasaj ngelem në atë numrin e madh të definicioneve të dietarëve se çka është njerëzilloku. Nëse duhet me ditë definicion, çka është njerëzillok, që pastaj nëpërmjet definicionit ta dim a e kemi apo jo. Dhe thot Ibn Hibani ka një grumbull të definicioneve, na ka ngelë edhe disa, pastaj hoxha e rumbullakson definicionin të sinë e shef të përsaqëm. Thot Ibn Hibani, Allahu mëshiroft, kanë thënë disa prej dietarëve, për njerëzillokut është al-fasahatu was-samaha. Për njerëzillokut është edhe gjuha, njohja e gjuhës dhe toleranca. Unë njëri cili din me fle, me fol, të fletë rrjedhshëm, kjo për njërë zilloku. Dhe kjo nënkuptohet se pejgamberi jonë sallallahu alajhi wasallam e thamë se është më i larti në të folurit e gjuhës. Dhe gjithashtu semaha do me thanë më ka një gjanë. Pra mos më kapë ndaj njerëzve në gjdo gabim. Dhe kjo e angushtoj njerëzve gjokësat, fillimisht, ati cili ngutët dhe ndaj ati të cilit ngutët. Dhe zër kjo të punë e ngutë mësë neve kemi morë një kaptin të veçantë. Por këtu e ka përmejnë dojgja se është prej njërzilëkut. Mos më ngutë ndaj njërzve, po më kam pak ma të gjanë. Dhe shiko tolerancën e Zotit ndaj neve. Shiko tolerancën e Zotit ndaj neve. Andaj tha Ibn Qayyim el-Jauzije, gjithmonë kur nefë si jotë nervozohet dhe tërhiqet drejt armitsis dhe hakmarjes, kujtoje tolerancën e Allahut ndaj teje. Sa ti i ban gjuna ati, a i sa të tolerantije. Dhe shpesher neve, nga ana tjetër, këtë ngutjen e kemi edhe në fe. Për shembull, shohmi fesad, gjunahe, mëkate, rebelime. Shohmi njerëzit se si nuk e respektojnë fejnë e Zotit, nuk e respektojnë fjallën e pejgamberit e sellem. Dhe ndo njëherë nga kapë kjo ngutja e instiktit, e mundomi pastaj me e kriju një mjegull edhe për Zotin. Për shembull, themi gjithë ki fesad, Zotit nuk reagon. Shpesher, edhe i dëgjon njerëzit. Ose pse pyesin, o gjo, për shembull, pse Zoti nuk ka kënirë ndaj kësaj ndaj këtij zullumi, ndaj kësaj padrejtie kështu më radh. Dhe nuk lejohet, do ta shohim në ato emra dhe cilësitë e Zotit. Nuk lejohet me bë analogji mes neve dhe Zotit. Sa ai nuk vepron si na. Nuk vepron si na. Ai vepron si Zot, na veprojmë si njerëz. Për shembull, na shohim padrejtia, devijime, lajthitje dhe Zoti u ashton të mirat atyre dhe ti do njëherë ndalesh. Djetarë kanë sjellë shumë shembu, një për i tëre do të asimë, sa për me e kuptu, se Zotin nuk funksionon si na. Por shembu, a kini ba në njëherë, do një shtetë me mbledhë këtë ushtrijen, se e ka ngucë dhe ka dalë për rrugë një bubrecë. Me mbledhë këtë ushtrijen, mobilizim, dhe mu akmin dhe i bubrecët. A ishtë logaritë? Jo normale. Mirë dhe shembu dhe Allah të është më i madhë. Krejt univerzi që ka egziston, për Zotin qysho. Andaj Allah e përmenë, në Kur'an, surën Bakara, kemi përmenë na, se ka përmenë kanë, mushkonjën, miskojën, së shumë e vogën, shumë pak jeton. Dhe pse ka përmenë për me e kaldu, dajf, lëkin tonë, sa jemi zaif na. E tani, na do njerë, si kur ja detyrujmë Allah, reago o Zot. Po jo si me reagu për një bubrec ti. No, kitë njerëzit, andaj Allah u le afatet gjata. Dhe madje pejgamberit tonë sallallahu alajhi wasallam i ka thënë Allahu xhalla la tastajil alehim, mos u gutë. Në një luftë prej luftave pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ja kanë thënë dhënë. Luftë e kanë thënë dhënë pejgamber. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur u shkthye në Medinë ka qenë durt ka Allahu xhalla le ka thënë o Allah, mallkoje filanin, Allahun filanin, Allahun. Ka thënë se ata kanë thënë dhënë pejgamberit tan. Pejgamberit tan, sigur që do thonë prej të tash, se tim ki bëhë zullu mu, prej të tash kiametin e banë Allahu për muhe. Jo Allah. Shiko për nga nësa mu lutë këndër të ne. Allahu Gjelluar i tha, ti nuk ki ndorë kur gjo. Aja u pranën Allahu të obën, a i dënon. Dhe disa prej atyne të cilët morën pjesë, në thymje në dhambet për nga berit, se sellem janë ba musliman ma vonë. Dhe shiko nëse i dashur i Zotit Muhamedi se sellem, kur është lutë me emrë dhe mbi emrë, Allah nuk ka reaguë, o nuk reagon në ngutjen e njërzorës, që e ka posë edhe pinga mesam, njëri, është lëndu, është mundu, o Zot, sikur që lutët njëri, por Allah dhe jo,
lejse leke minel emri shej, ti s'ki kur gjonë ndorë. Aja u pranon të u bën atyne, apo i dënon? Qka ki ti? Andaj të ndëruar dhe zetë, prej një zilo ku thot hoxha, kanë thonë disa djetarë, është edhe toleranca. Dhe prej tolerimit të është mësë mja umbyll njërzve rrugët e pendimit. Po me lanë të lirë. Kë nuk do me thonë mësë mi thonë gjuna i gjuna, dhe zulumit zulum. Po nuk do me thonë se Allah nuk ja drejton punën atina, edhe nuk e banë matë mirë. Gjithashtu ka thonë, thot Ibn Hibani, prej djetarë e kanë definue njërzve lëkun, kanë thonë, talebu selameti vë stiqtafun nësë. Ka thonë për njërzve lëkut është mukan me selamet. Pa me rujt raportin e shëndosh me njërzve. Dikush nuk duron dhe kësaj, njërë do në mi prish shpejt, apo? Ja se ngutët instikt i njerit për mbizotrim dhe kjo ju ban njërzve, qfarë? Mu largue. Andaj Imam Ahmedi tha, prej njërzillokut janë 10 pjesë, 9 pjesë njërzillokut janë mi mshelë sy. Kishe speshe, kishe speshe, kinëse speshe. Ekso me ra. Para më do dhe zërneve me namor Allahu gjelonë në logari për shdo sen shka e di dhe e shë. Tjashtë më dhe të brendshëm. Nësë ndurojna tjashtë më në njërzve, para më do zotë i di dhe të brendshëm të tona. Andaj, prej njërzillokut kanë thonë disa djetarë është me rujtë selametin, raportin e shëndosh, dhe me i kërkue raportet e buta me njërz. Pra me qenë në raport të but me njërz. Gjithashtu dhe dojja kanë thonë disa djetarë, njërzillok është me rujtë fjallin e dhanë dhe me e quë amanetin venë. Ok, të janë pjesë njërzillëku, të da shumë me jemi një hibani, në fund e jep një rumbullaksim, qka është njërzillëk. Pra, disa djetarë kanë dhe njërzillëk është me erujt fjallën. Ha? Më shemull, neve vleze qka bojnë. Neve e themi fjallën, hiq pa e menu, e mësë anena 100 herë i thëna dikujt, e mësë më këtë qkupto. Si kur natë kishmi mendu 100 herë, pas taj ta formulojmë fjallën, s'kishmi pas nevoj dikujnë me dhe mësë më këtë qkupto. Po ne e shlojna kështu, pa kontrol. Pasaj dhe na, jo, s'kum do shtu, kum do shtashtu, s'kum do shtu, kum do... Po pse nuk e menove njëherë që ta pasaj me thonë fjallën? Dhe Allah u gjelonë e nga ka kërku njëherë me mendu, qka e të thonë? Pasaj e formulon fjallije. Gëse për një fjallë ka thonë për nga mberi se zellem, 70 vjeshtë a shkonë në gjenem, Allah u në rujtë. Pse? Pse njëri u ka për zitësi. Andaj prej, njërzillë këtë është me e rujtë fjallën. Se kur ta jepësh, ka për zitësia, ja. Kur ta jepësh, ka për zitësia, ja. Dhe mbajtja e amaneteve. Ja, ke morë një amanet, ke morë një akt, ke morë një marrëshje, e ke vullos ata, e ke dhonë fjallën aty, dush me quë në vend. Dush me quë në vend. Dhe kemi përmenë shembul të mbajtjes e besës në kone dhe nga mberi së sellem. Disa djetarë kanë dhënë, njërzillëk është me qenë i përullur nda i vlezërve dhe të dashurve dhe me qenë ha, në kuptimin mudara lil a'da dhe me qenë në kuptimin jo servil, po me ditë si musil me kujdes marë mikun. Pra disa djetarë kanë thonë, mukoni përullur me mikun dhe me ditë musil marë mikun. Kjo është njërzillëk. Por shemë u pengamberi së sellem, me mitë shteti ka qenë shumë i butë në skashmëri. Dësa me armisht, që ka qenë? I drejt. I drejt. Dhe kjo është, ajo është ka e kërkun Allahu Gjellola për neve. Por shemë më zotë i unë të bare kjo vëtë ala, miqët e ti i falë. I falë. Dërsa armisht, është i drejt me to. Dhe janë disa vijet e se të zgudzonë mu kaluë. Vija e funit është drejtësia. Kjo përdoret me armikun. Nuk mund është ti mu ka një drejt me mikun. Nëse ki mik atërë. Nuk e ki mik. Nuk e ki të dashur. Me dashurin ka tolerancë, ka butësi, ka raport dhejmëshur e kështë më ratë. Pra përshimu njëri ju më kanë i drejt me shokun së ne ma shok. Asë ki ata asaj ketë. Pse? Nëse bëti drejt, ja tash gabove. Ade e qesë në logari që shë drejtësia. Nëse ki qdo hapë që shtu e merë, e hum. Po duhet qëfar me te i kalu me toleranca dhe butësia. Ndërsa me armiku du të më kanë i drejt. Me armiku du të me qenë i drejt. Na shpeshe për zina. Apo dhe kërkojnë për shokun logari drejtësie. Dhe i thëna, hajtë shkënë në shëriat. Minja, ja, për nga mberi se sëllim ka eduku sahabët me pas tolerancë të madhe. Me pas tolerancë të madhe në dërmjet vejti. Gjithashtu kanë thonë për e disa djetarën në definicionin e njerëzillokut, kanë thonë me lehatul harake, wa riqqatut taba.
Për njërzë Allah, këtë kanë thanë disa djetarë, është me qenë i ambël në lëvizje dhe me pas tabiatin e butë. Pra njërzë Allah kanë thanë disa djetarë është këtë lëviz është me lëviz ambël, me në kuptimin e gjesteve. Në kuptimin e gjesteve. Dikush është i vrasht, i ashpër në gjeste. Dhe me pas tabiatin e butë. Tabiatin e butë. Andaj besimtari është abë. Abdullah, i thëjna Abdullah, a Rabbi Allah. Abd, që do me thonë? Abd, që do me thonë? Toke but ku ti hec lirë. Toke but ku ti hec lirë. Disa vre djetarë kanë thonë, njërzilëk është el mufakehetu el mubesëme. Njërzilëk është me qenë me humor. Jo me ato humoristën, që ka na i di. Me humor në kuptimin karakter i lejtë. Por nuk o këtë serios, këtë disa njerës kështu ndërtojnë raportet me vlezër, me miq, zyrtarisht veç. Shka zyrtarisht? Sa tërë se ki zyrtarisht me ata shka s'ki pun kur me ta. Asë nuk do me pa kur, me ata zyrtarisht. Po me vlezër, me miq, me familjar, me dashamir, me musliman, qëfar duhet? Mu feke he. Me qenë qëfar? Me qenë në kuptimin e hajgarë dhe zbavitjes në kufitë shëriatit. Sigur që pejgamberi së zellem ka qenë në këtë kontekst. Kanë shkuj djetarë të libra se si për nga mesëm ka baj gare. Dhe kur një ka thonë njërë suve dha, edhe ti ban e gare, tha për mesëm, po ama nuk rrej. Po ama nuk rrej, pra nuk dalë prej të vërtetës. Njëri e pyti për nga mesëm, filani njërë suve dha, mësë ki pa, e pyti që për nga mesëm për ta. Për nga mesëm tha, aj me sytë e bardha. Tani, kur ti dhujt dikujt aj me sytë e bardha, na dhjetë se kur ti dhujt me sy, nuk është për qëllim kjo pjesa e parë, po është ajo rrethi, qëfar sy ki. Atër, ata thë një Rasullullah, nuk e kena pona, nuk pedim që i ka si të bardhaj. Atër thë pësam, a nuk është një pjesë e si një të bardh? Jo hak, aj me si të bardh, kur ti dhujt dikujt, që kjo a hak, po. A me nuk e ka pas për qëllim atë pjesën tjetër, e kështë me ratë. Sikur rast tjetër kur i ka ardhë një plak, për nga mësam, ka dhe një Rasullullah, lutë e Zotin që t'jemu në gjennet, për nga mësam i tha, plakat nuk hinë gjennet. Tani kjo, ky lajm, plakat nuk hinë gjennet, u shumë i vërtet. Shumë i vërtet, e plakat nuk hinë gjennet. Po ajo, ishte plak, dhe u mërzit. Atër dhe tha për nga mësram, Allahu ka me të bëhë të rejë dhe ka me stinë gjennet. Po ti ka me stinë gjennet, ama ka me të këtinë në të rejë. Kjo pra ishte hajgarja në kufit e shëriatit të pejgamberit tonë sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot, kanë thonë djetarë dhe ul mubesëme dhe me qeni busqeshur. Pra një zëllokut është me qeni busqeshur. Dhe ne kena përzi pak një zëllokun me burnia të sokakit, këta diçka për i gjërave të sëtë na u kanë komplikue në traditat ndryshme. Dhe e mendojnë edhe njarë më rolën burni, këta diçka për i sendeve të kota. El mubesëme, kanë thonë djetarët në shpjegimin që ka përmeni Imam Tirmidhiu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej emrave të cilat ja kanë dhënë pejgamberi s.a.s. i kanë thënë edhe al-dhahak, shumë i buzëqeshur. Prej emrave të cilat i ka pejgamberi s.a.s. është shumë i buzëqeshur, ndërsa njëri prej sahabëve të pejgamberit s.a.s. thotë, pejgamberi s.a.s. kur kum ka këshyr mrolt, kur. Ndërsa neve, në e lusë me Zotin Allah me në përmisu të gjithve. Andaj kjo është disa prej definicioneve të cilat i kanë përmend dietarët në çështjen e njërzilëku. Ndërsa, ka thënë Rabia, nërë për djetarëve të mlojtë të muslimanëve, ka thënë njërzilëku o dyloj. Një njërzilëk në vend, një njërzilëk në udhe. Pro, një loj njërzilëk në sefer, kur je rukëtim, dhe njërzilëk kur je në shpitane. Ka thënë sa i përket njërzilëku të rrugës, ajo është, dy pika. Febedh luzed, ha, me kontribu me pasuri kur shkosh me dikan udhtim. Jo me thon, hajde kryni tash ju këtë detyrat secili, domthon mi hyj në çaf tjetrit. Jo, o duhesh me kontribuo. Wa qillatul khilaf ala al ashab. Dhe mos mi u kundërshtu në stop shokëve. Apo për shembull me dikan munis në rrugë, domthon duhesh ti me u frenu këtë në kuçë me ne. Pse? Sa në stop thotë jo çta se du. Jo që të usnalmi, jo që atë shoh. Kjo e ranon seferin, e ranon rrugën, atë të mukoni lehtë. Më ka një letë në rrugë. Wa kethratul mizahi fi ghairi masakhitillah. Dhe ka thënë, dhe prej njerëzillokut në rrugë është me bëhë shumë ajgare. Mizah me bëhë ajgare. Më zbavit me fjallë. E kështu më radhë, duke mos e hidhnu Allahun. Shikot, kjo ajo ku ja vendosin limitin djetar. Me bëhë zbavitje pa hidhnu Allahun. Pa hidhnu Allahun të bareke
wa ta'ala. Ndërsa sa i përket njerëzillokut në shtëpi kur je jo udhëtar, ata kanë thënë fel idmanu ila al masajid, me shku shumë xhami. El idman fil masajid. Ndërsa pejgamberi jon sallallahu alajhi wasallam te hadithi aty në 7 njerëzve që hinën arshin e Allahut ditën kur s'ka hije përveç hijes së arshit të Allahut, ka thënë dhe një njeri i cili është i lidh për xhami. Një njeri i cili është i lidh për xhami. Sot njerëzit gjen të lidh me gjithçka, përveç për xhami. Andaj na lutim Allahun te bareke ve teala që Allahu na ban meritor me çën ata të cilët lidhen për xhami. Dhe prej cilësive të njerëzillokut në vend është kethratul ikhwani fillah, me pas shumë vllazni për Allah. Dikush më njëherë thanë, thotë kam një, ama e kam hak. Ja, një e kam. Jo, Allah Hasan al-Basriu ka thënë me shumë për ditë e baj kanë vëlla musliman. Për ditë e baj kanë vëlla musliman. Andaj shtimi i vëllezërisë në Islam është çfarë? Është kërkesë, objekti shariatit që e kërkon. Madje pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam kur i kanë ditë musliman mu martu e ka përmend një ilet shumë interesant, që një shpesh nuk e kanë të pranishme në krye kur martohen. Pejgamberi më ka thënë te zawaju al wadud al walud, martoni ju ato gra që janë dashura. Por që keni raport mirë me to. El walud të lindin, që lindin. Pse ja Rasullullah me martuna që këtë gruja që lindë? Fe inni mu kathirun bikumul umeme jo me lëkijama, sepse unë, për nga mbili se zemë, thot, do të krenohëm, mu kathir është kur krenohë shu sa kam, do të krenohëm para umeteve, popojve tjerë, me numrin e matë juve. Pro për nga mbili se zemë, për objektiveve të qëri atit i ka pru, kur dalë ditë kiametit, kam e thonë, këshyre sa umet kam. Kjo për kënaris hak, jo batin. Andaj për nga mesa me kapru si objekt me shtu numrin e muslimanve. Me shtu numrin e muslimanve. Andaj ka thonë Rabia se prej njerëzillokut kur je në vend është me shtu numrin e vëllezërve për Allah wa qiraat el Quran dhe me lexu Quranin. E këtë njerëzillok nuk e njofi njerëzit me lexu Quranin. Për njerëzillok. Andaj thamë në Nigerat se Kurani ka zëzbrit për me arrujt njerëzillok u njerit, mës me dal ka kafsha dhe mës me dal nga shejtanizmi. Pra, nervoza, ka thani Ibn Qayyim, është shejtanizm. Ndërsa, epshi është shtazari, vjen Kurani dhe ja balancon dyja dhe kjo është njeri. Pra njeri kur e merë epshin e ti halal, ushqim, pije dhe mardhanje, kjo është halali, e ka morë dozën e shtazaris e cila kur të merën dozën e vetë është tamam njerëzillok. Kur kush nuk i thot dikujt pse je martu, ej, kjo është punë kafshore ose është punë shtazare, jo, kjo njerëzore. Edhe si cili i cili nervozohet kur është vendi mu nervozue, apo pejgamberi s.a.s. për shemb ka thonë dejuthi nuk hinë gjennet. Dejuthi qka është? Ka thonë djetartë, dejuthi është i cili nuk nervozohet kur familja e ti banë gjuna. Ata që tolerancë ka thonë. Në në shekullin së një, mi thonë kështu e vladit e familjës e nuk nervozot, nuk hinë gjennet. Pra është i nervoz doze caktume që kërkohen qëriat, pa ta së në hinë gjennet. Mirë, po dikush një anë në vesh nervozri. Edhe ty e pitë pse, thot rrugës për gjennet isha Allah. Jo Allah, ti ki ka buhe. Se shëjtan rri nervoz. Shëjtan rri. Andoj Allahu Gjela kër i ka thamë me laqeve, bini se ishde Ademit, a i nervozu. U ka nervozu, zbi se ishde. Kjo nervoz, shëjka ka shëka këtu dhe zër këti, iblisit. Dil për rahmetit. Andaj dhe zër balancimin e këto gjera është shumë më rëndësi. Thot Ibn Hibani, Allah më shërof në vazhdim, thot dietarët kanë shpreje të ndryshme në definicionin e njerëzillokut dhe shumica e përmbajtës e këtyre fjalve janë të përafërta. Pra dietarë thonë njani kështu dhe kjo njerëzillok, kjo njerëzillok. Shumica e këtyre janë fjalë ndryshme me një përmbajtje cila afrohet. Thot, ndërsa te une, Ebu Hatim Ibn Hibani, thot te une njerëzillok është dy cilësi. Pra të une dy cilësi e përbëjnë njerëzillokën. Kjo është më përmbledhësja. Kjo është më përmbledhësja. Thot ijtinabu ma yakrahu Allahu wal muslimuna min al fi'al wasti'maluhuma ma yuhibbu Allahu al muslimuna min al khisal. Njerëzillok thot është dy cilësi. E para, me ju largu njeriu atë që Allahu e urren
dhe musliman të urrejnë. Dhe përdorimi i asaj çka Allahu e do dhe musliman të dojnë. Ha, për shembull, njëri kër i largot asaj çka Allahu se do, e ka ardhme një pjesë në zillëkot, është një pjesë tjetar. Dhe ajo është mjë largua dhe veprave që njërzit nuk i dojnë. Dhe këto shpeshar shien kontradiktore, nuk janë kontradiktore. Nuk janë kontradiktore. Por shemë, nda e kemi përmenë se dashuria ndaj pejgamberve është hinora a njërzore. Njërzore. Zguzon me dash pejgamberin si Zot. Po e ka shartë imanit. Zguzon me dash sahabut si Zot. Po i ki shartë të imanit. Andaj, zguzon me dash prindin dhe vladin si Zot. Po në tërshëm i donë ato. Andaj, thotë hoxha, njërzilok është me ju shmang veprave që Allah nuk i do dhe muslimat nuk i dojnë. Dhe me i ba ato vepra që Allahu i do dhe muslimant i dojnë. Andaj, thot hoxha, për këtë arsye pejgamberi jonë s.a.s. ka thanë njerëzilloku i njeriut është mendja e ti. Mendja e ti. Pasaj ka prue shumë prej transmitimeve të djetarve. Njëra prej transmitimeve të mirat të Ebi Qilabes, thot, ka thanë Allah e Mëshiroft, nuk është prej njerëzillokut me fitu njeriut në qatë shokut ti. Pra djetarët për shemë kanë shprejet ndryshme në qështën e zilokut. Njëra prej tërë është mos mi u përzi dikujt në trekti. Andaj pejgamberi s.a.s. ka thonë mos ti ngatrohet dikush në fejesën e dikujna. Pra vëllahu musliman zguxon me ndërhyje në një fejes. Gjithashtu djetarët e kanë bartë dhe në trekti. Shembull, njani ti të kalzon për hirtë për Zotit, dhe o vëllahu kështu kom sinuni trekti, po mendoj se do të kem hajër. Ti tama me mërë atë lajmën, a jala pa mëri të shpia, ti shkon të ajveni ku të ka thonë ajë që në ka me bo trektimi këta. Kjo është ndërhyrje. Kjo është ndërhyrje në atët që ka ajë të ka thonë si ide, pra nuk gudzon njëri ju me këtë shpërdor, në asihatin apo konsultimin e dikujna. Andë e ka thonë e bukuleve, se për njërë zilë ku të është, më së përzi njëri në trekti. Një kështë të Allah, halal, e mi të folë për njërë zilë ku, cila plëtsohë. Se thotë në shkajbonë, unë kërgjo nuk i këmbo, unë nuk jam ora ati, thotë aja las ka bo. Mirë po, pra kjo është një keq përdorim, dhe cilë Allahu gjeloleshe. Andaj thamë se nuk janë gjërat halal, haram. Me së këtyre ka doza, her afrohet ka halali, her afrohet ka harami, njëri ju i cili donë me qenë, i drejt, sincerisht me vetë vetën, mundohet mjë shmangë, s'ka shmërisht gjërave të cilat, Allahu të bare kjo vëtëala, i urejmë. Disa prej djetare të parë kanë thanë, me qëndru me njërzit fetar, e qelë zemrën. E qelë zemrën dhe i largon ndryshkët. Ndërsa me nejt me njërzit që kanë njërzillok, ha, stolisësh dhe furnizohësh me sjellje të larta. Pra sikur që njëri kur rrim me dikan që fetar, njëri gjamin si devotshëm, kjo çka bën? I qelët zemra. Ta kujton ahiretin, çka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, disa njerëz ta kujton ahiretin, veç kur dashif ta kujton ahiretin. Pra kur rrim me njerëz fetar, qelët zemra, kujtohet Zoti, largohet ndryshku i zemrës. Kur rrim me njerëz që kanë njerëzillok, çka fiton virtyte. Fiton virtyte. Wa mujalasatul ulama tudhki alqulub, ndërsa menejt me ulema, ha, ngjallët zemra. Në kuptimin bëhet shumë ndihshme. Pra, se ulemat cilësi e kanë, ndihmërinë e lartë. Ndihmërinë, na e lexojnë një ajet, e lexojnë një ajet dhe nuk na kujtohet ndoshta asnjë kuptim për ta. Ndërsa kur ta lexojë për shembull Sheikhul Islam ibn Taymiyyah një ajet, sa ngrihet pi demethanjeve i vin. Kur lexojë Ibn Qayyim, Ibn Hanife, Ibn Muhammed, kur lexojnë ata një ajet, një hadith, sa kuptimi u vin krijuar, shumë kuptime. Për çka? Se kanë ndihmëri të zemrës të lartë. Andallahu Allahu te bareke ve teala ka pruar këtë Kur'an për ata që kanë zemra, për ata që kanë zemra e kështu me radhë. Kjo është vëllazësh ai përket njerëzillokut. Pastaj do hoxha kaptin e re në cilësinë e bujarisë dhe largimin nga kopracia. Pra peçisive të njerëzve të mençur vëllazër është më qenë bujar dhe mos më qenë koprac. Mos më qenë koprac. Mirë po ashtu një sen që duhet ta kemi parasysh dhe ta tërheqin vijen e vërejtjes, se bujaria dhe kopratësia nuk kanë lidhje me mendjen. S'kan lidhje me mendjen. Po që kanë lidhje? Kanë lidhje me shpirtin. Kanë lidhje me shpirtin. Dhe na shpesh i përzimi gjërat e se t'janë cilësit mendjes dhe tjera të se t'janë cilësit shpirtin.
shpirtit, nefsi. Zoti ju në të bare kjo vëtë ala, shumicat e kërkesave që ja ka bon njerëzve janë shpirtit. Ato që ka janë mendore janë shumë pak. Ato që ka janë mendore janë shumë pak. Pse? Nga se kitë njerëzit janë njësoj. Por shembo, muslimani i cili jep zeqat dhe muslimani shas jep zeqat, logarit mendora i kanë të njëjta. Njëjta i kanë. Me morë një jo musliman, me thonë, hajë që këtë pasuri bane 2.5, sa i bje, do të që kaqë. Vete muslimoni, kjo pasuri e njëta, 2.5, sa i bje, do të kaqë. Tanin logaria dhe logika mendore janë njësoj, do të që kaqë i kimi dhonë. Kjo të do të që kaqë i kimi dhonë. Tani, kur vjen shpreje imani, vëzër? Se ki me shpirt beson se du të menzirë këtë pasuri, kisë beson se du të menzirë. Ramazani, vëzër, kur vjen, a e din ke që ka një Ramazani? Krejt e din që ka një Ramazani, logari mendore. Logari mendore e din krejt, kjo data e është Ramazani. Mirë, po kushi për mbahat, është ai shpirti cili, andaj pejgamberi së sellem, kur lutej në lutjet e ti, njëra për lutjet ishte, Allahumme, o Zoti jon, o Allah, na i pastro nefsët tona. Nërsa në khutbët e në gjumat, shka thëjke pejgamberi së sellem, ne udhu billahi min shururi e mfusina, na lusim, o Allah, që të naruash nga e keqja, s'ka thonë mendjeve tonë, se mendja s'ka të keqe. Jam pajtu këtë djetarë, se mendja s'ka të keqe. Por mendja ka mundësi, ha, bëhet një loj mbyllje për veprat e shpirtit. Këtu angazhuti shumë me mendje, ka mundësi, ha. Andaj për shembull, sa kooperaci thotë, qire thotë, unë jam ekonomist. Apo, për shembull, kur ndëgjam për sadaka, për lëmosh, a që ka thotë, unë ja kam në vezë, dhe, mujt, një vjetë, s'ka kriza. Mon, a këtë të mendja të logaritjet i të nërsa muslimani që ka thotë, ka kriz, e di që ka kriz, po ka Allah. I cili ka thonë, na e shumë fishoj. Tani vëzër kjo me men, a i me men, thotë, të unë ta se kuptoj. Por shpirti cili, beson Zotin të bare kjo vëtela, e kuptoj. A dhe kjo kaptim vëzër është shumë e rëndësi. Ka arë nga pengamberi jonë, sallallahu alaihi wasallam, se ka thirë Imam Tirmidhi, unë dhe djetart e kanë cilësu hadithin si daif, hoxha e ka përmenë dhe gjithashtu e ka tregu se hadithi nuk qëndron fuqishëm, mirë për e ka përmenë si shprej e cila është shume e afërt me të vërtetën. Ka thonë nga Ebi Hurajra radiallahu anhu se pejgamberi jonë sallallahu alajhi wasallam ka thonë es-sakhiu qaribu min Allah qaribu min an-nas. Bujari i cili nuk është kopratës është i afërt me Allahun, i afërt me njerëz. Pra e don Allahu, e don njerëzit. I a i cili shtrëngon dorë dhe është kopratës, është i lartë prej Allah dhe është i lartë prej njerëzve. Ska mundë si një njerë i cili është kopratës me dash njerëzit. Ska mundë si. Ma dje njerëz bojnë të kopratës i me shenjë më të afro. Së stja kur gjojë. Ma dje dikuj që është kopratës edhe me nasihat. Të ka zonë shtrëngë. Allah unë arrujtë. A dhe kitë kjo vëzër është punë shpirti. Pase ka thonë, wale sakhijun gjahilun e habbu ila Allahi min bakhilin abit. Ka thonë pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith që thuhet se ka thonë, një gjahil, ignorant, i padishëm kuptimin mendor, mirë po bujar, është më i dashur të Allahu se një koprac i cili ban i badet. Se një koprac i cili ban i badet. Këtë hadith e ka pru hoxha, pasaj ka fol gjatë rreth këti zinxhiri, se e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasaj dhe të hoxha se është obligim për njeriu në skajshmëri që ta din se kjo dunja është hutam, është mbeturin. Pra tani hin me një loj hyrje nga dalshme për me dalë se qysh njeriu më ustolis me cilsine bujaris dhe me e kopratësit. Thot fillimisht njeri me që më të me ditë se kjo dunja është e loj mbeturine. Dani mbeturin dikuj të shkon mbendja të ato jashtitjet, jo. Mbeturin në gjuhën djetarëve, për mbetët ajo e cila mbet për i gjerave të satë s'kan vler, fudul, hutam. Pra, kjo dunja, vëzër, Allah u gjerë ka sprovu me ta. Ka gjerat mira, ka gjerat tërhece, joshse. Mirë, po du të me ditë se nuk janë cak i Zotit. Nuk janë cak i Zotit. Të kishë qenë cak i Zotit se me nadhan neve vetëm. Atar ka thonë nga mbire jonë sëllem, me qenë që Allah e peshon këtë dunja, e ranon, ka peshte aj, jo besimtarit s'ja kërkon as një pik uje. S'ja kërkon. Së mundët dikush mi morë Zotit, a i si beson ati, nuk i bindet ati, edhe ja shvizon të mirat. Po për shkak se s'ka peshte, ka thonë mere. Mere.
Merëm e të madhe, pse? Shka peshte aj. Dhe ka thonë alayhi salatu wassalam, dunjaja të Allahu nuk peshon asa. Nuk ka thonë miskoja, mushkonja, po sa krahu. Se cilin krati su në kapë me dorë, duhet me kapë me një loj pincete që ta kapsh që shdokën. Ka thonë për nësëm, jo kaqë, asa kjo. Pra hiq nuk ka vlerë të zotë jonë të bareke. Vëtjala. Dhe duhet të adin njëriju se dunjaja është që mbaron. Nëse sarin me dit që, nëse sarin ti me mri përfundimin e dunjajas, ti ki me përfundua. Po mundësit janë dy. Ose e mri njëri kiametin, ose ti ha, ti e le dunjajan para se me të lana jo tyje. Pra dunjaja vëzër du të përfundon. Njëri ju raporti me dunjajan cilë e ka, dy. Ose njëni e mri në kiametin, e që janë njërzit e fundit kiametit. Po mirë, nëse se mri në fundin e kiametit, ti desë për para. Që të le dunjajan sigurët. Pas e ka thonë, dhe duhet të adinë se nuk i bando bitë Allahu të bare kjo e të ala, asë një sem për i kësaj dunjaje, pos ajo me të cilën ka bo veprat mira. Pro këtë që ka zotnojmë nevin nga kjo dunja, prej fizikut, prej materialeve, prej pasurive, prej inteligencave, prej menqurive, prej shkollimit, qitë që ka kiti, që është vlerë, s'ka do bitë Allahu, posës e kitë të të mira, ti i shëndron në veprat mira. Që kjo të bandobi. Për ndryshë, nëse e le që është të që shështë ajo, kjo të bandam. Kjo të bandam. Ande ka dhe në hoxha, se prej cilësive të njëriju të menqur është dhënja dhe largimin nga kopratësia. Pasta ka thonë, e sekhau me habbetun vë mahmede, bujaria dhe dhënja e lëmoshës dhe ndihmës, kryon ndashuri dhe lëvdat. Krejt njerëzit e lavdrojnë bujarin. Krejt njërë se lavron njërë që ka jep. Ndërsa ka thonë, kopratësia është me dhemmetun me më bëgoba. Kejt njërëzit ka një loj gërditje dhe neverije pi kopratësit dhe urrejnë. Nuk e do kërkush kopratësit. Nuk e do në kërkush për kopratësit dhe këtu vlezër të shofëmi të emra dhe sisit Allahu të barë kjo vëtara. Pse njërëzit natërshë me dojnë Zotin? Pse njerëzit, natyrshëm, Shejhul Islam Tejmia thot, besimin në Zot është natyrshmëri dhe pashmangshmëri. Ti sun e hek, provo me hek, besimin pi Zotit sun e hek. Hiç. Edhe ateistat sun e hekin. Dhe Muhammed Qutbi Rahimahullah ka thënë ateistat, argument që besojnë Zotin, po thonë që s'besojna, është muhabeti tan ditën për Zotin. Tan ditën thonë s'ka Zot. Pra çat shumë i angazhuar me këtë mesele, saqë së në hekë për vetit. Andaj qështja e Zotit dhe zëkryusit është qështja e pashmakshme. Por kur vim të puna, pse e dojnë Zotin njërzit? Për cilat? Këse jepaj. Jep. Andaj në një transmitim ka ardhë nga Musa alayhi salatu wassalam, se i ka thonë, o Zot, qështë i shti njërzit me të ubin tije, me të dash tije, me të përkujtu tije? I ka thonë Allahu te bare kjeve te ala, kujtoja u shka ju këmë dhanë. Element shumë e rëndësish. Kujtoja u tishe ju këmë dhanë. A ne dhe zë njëri veç kër i ndalë me përshimë kër do ti me dit një vlerë. Kjo sa kushton, kjo sa kushton, kjo sa kushton. A të rja njësë të u këthjel. Qysh me dit nas, qëfar haki kemi ndaj Zotit. Njësë e numro. Njësë e numro. Sa të ka dha. Filimisht të sekon heq. A i ka kryua. Kjo është e madhe. Të kanë zirë prej heqit njët. Të kalon shpirt, të kalon trup, të kalon syt, të kalon vesht, të kalon kom, të kalon zemër, të kalon shnet. Pastaj këto të mërënç më sëri në mëronti. Po pastaj del për jashtë. E sa të mira Zoti jonë të varë kjo datë ka mund, ta ka mundësut i mishijue. Andaj përkujtimi i asoj që ka të ka dhamë, kryon dëshuri. Kjo vëzër vlene, një të regull të njërzit. Jep, ha, jep, mërë dëshuri. Nalësh, frenosh, abstenon, s'ka dëshuri. Andaj kjo është meselë. Ma djetarë kam përmejnë në mënyrë psikologike, se njeri ju, më thamë, edhe prindin, në kuptimin kur si jep krijohet një lloj ha neverie. Pra, po natyrshëm sigur kur thamun e bjem aty natyrshëm dëshmë më vonë. Nëse fëmia kemi përmendur se fëmia është modeli për ta mat natyrshmërinë. Gjëmë nëse na do na me dit njëri që funksionon. Freudi për shembull, kur e ka studiuar njërin, e ka bën njërin e madh. Por njëri i madh nuk mirret për model. Që nuk mundësh ti me marr njëri të madh 50 vjet, 30 vjet i kokrim. E thua e të studiojna, edhe thujna përshimu, në rezultati del, njëri të ndite menon për krim. Qështu a njëri? Ja.
Se këtë 30 vjetë ka dalë për natyres. Qysh e studiojnë anjerë e mëna fëmijë? E mëna fëmijë. Shumë fëmija për nga natyra busqesh. Për nga natyra kalzon drejt. Ti fëmijën për meshtimës me kalzu drejt, dush mi marë njerë me mojtë ligjerata. Që ka me të kalzu një fjalë, a më ti s'ke me kalzu e. Edhe prap e kalzon njerë. A pasaj ti dush me morë prap me qërtu, prap. No, ti duesh luft me ba, për mi thonë, o ti, rej. Pse, natyra dhëtë, jo bëne, drejt kalzoj. A dhe përshimu, njerëzit edhe shfridzojnë, fëmijën për me marë informatat sakta. Sa i s'kallon, dhëtë, po, baba jam e ko kështu. Nëna jeme e ka bo këta. Ku e kallon njerëzit filan senin, në përmjet fëmijës, e zbulon dhe kjo përdorët në për kriminalistika ndryshme. Pra njeri si fëmi është aj qenja cila studiot qysh menon njeri. Fëmija për nga natyra busqesh. Pak mi dhonë fëmijës, gjdo kush në rrugë, që se nje heq, mi afru diçka, afruat. Pse? Natyrshëm e njef dhanjën dhe bujarien. Dhe kjo është raportin cënë, njeri ju duhet me kryue me njerët. Pastaj ka transmetuar nga Aliu radiallahu an, shoqi pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, ka thënë Aliu radiallahu an, "Men atahullahu minkum malan falyasil bihi alqaraba." Kujt Allahu i ka dhënë pasuri, le ta majë lidhjen fare fisnore. "Wal yuhsin fihi adh-dhiyafa," dhe le të baje mirë ndaj musafirit. Pra, shiko, Aliu radiallahu an ka thënë, kush ka pasuri, fillimisht le ta mbaje familjen, nga se dhënja e pasurisë dhe bujarien familje logarit në shëriat për parsore. Andaj pengamberi si unë sallallahu alai sallem ka thënë hadith, edhe kafshata që ja jep bashortës tande, ha? Tani pak e gërvishim të burnijën e sokakit, s'ka dërt. Pengamberi unë sallallahu alai sallem ka thënë, kafshatën që ka jep gryës tane, ha, sadaka. Pra, që ka e kima afer? Pas të e vlad, babë, e kështu më ratë. Pra, sadakaja, nëse do të dikush, ama të largit, ama të ngatit, ma të ngatit. Nëse jam barabar, po s'ki nevoj ku me dhonë familje, del pak më larë, të fqiju. Pasaj të muslimant, më ra dhe kështu më ra. A dhe ka dhe në liju, ku shka pasuri, le të mboje, akrabollokin. E dyta, le të ketë musafir. Le të ketë shumë musafir dhe djetarë kanë thonë se musafir loku është bereqeti. Bereqeti Allahu te bareke ve teala. Wal yafukka fihi al-ani wal asir wa ibn as-sabil wal masakin. Ka dhe dhe le të shfrytëzoje pasurin me liru dënit burgost. Apo një i cili o rob, ka pas të kaluar në rob. Apo le të ndimoj dikuj që ka njës rrug. Ka njës rrug. Prej, asaj që ka Allahu te bareke ve teala i ka përmenë që ndahët zeqatit dhe fukarave du të mjëdhan, është kur njëri u shtu thtar, këse ka nevoj për pasuri. Dhe meskinave dhe fukarave dhe atyre se të luftojnë rrug të Allahu te bareke ve teala. Wal jesbir fihi ale në ibe, fe inne bi hadhihi al-khisal yunalu karamu ad-dunya wa sharafu al-akhirah. Ka than Ali radiyallahu an, dhe let baje sabur kur ai ngushtohet. Pra kur ti jep akrabave, familjarve, mysafirve, inimon fuqarajas, derisa ka ardh disa prej transmetimit se lefit kanë marr borx me bëu mirë. Borx ka marr me bëu mirë. Dhe ju kam lënë borxhi. Ju kam lënë borxhi derisa Tudek i ka thonë gjallit vetë, shkjede gjall, shkjo liste e borgjeve të mija. Ka thonë, bo, për nësë këna po, zorë kur, pësë ki mërë borgjë? Ka thonë, ku mërë borgjë me bo mirë. Ku mërë borgjë me bo mirë. Dhe ka, ja ka pagu i gjallit vetë borgjët babës. Pra, para më nëve zërë, aqë lartë shkon të të partë e umetit, nivelli bujaris dhe me dhanë, ka mërë borgjë t'jape. Ma dje disa djetari për në kajimi ka thonë, kush e shion knatësin e dhanjës, dë njëherë, merë, e ngushton vetën vështë jape. Pse ta shiojë këtë knatësia? Nëse është knatësi, në do të shohëm të emrat dhe cicit e Allahu Gjellë Gjellalu, se Allahu te bareke ve teala, njëra nga format dhe veprat që e ban robi me hu pozitën të Zotit cila është, kur nuk ja mundëson Zotit me i dhanë. Allahu Gjellalu donë mi dhanë robit, donë mi dhanë, me kushtë, musë ndilë pi rrugë. Mosu ndel për rrugë. Momentin që robi del për rrugë, tani ti e pengon zbritjen e nimetit të Zotit të ti. E pengon zbritjen e Zotit të nimetit të Zotit të ti. Atër Allahu i dhrohet. Andaj ka thonë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, Allahu gëzohet me pendimin e robit, pendimin kur e bën në pendim pini gjunoit, sikur që gëzohet një njeri e ka pas devën me ushqim, ka me zhretin midis. Tu e ec, bjen me flet, i hum devja. Kërkon, kërkon, s'ka. Atar shtrinjet me vdek. S'ka zgjidhje, shtrinjet me vdek. Por amdo dhe zë një njëri shka shtrinjet me vdek.
shtrinjet me vdej. Atare e kap gjumi pak dhe zgjohet. Thot për nga mërë se zellem, kur eshe devja. Tani a mundu me paramendu që shkëzohet që ki? Tu dek. Po shemë neve s'ta ka me shkretir, po shemë njerit i ka dikush për neve, ose shumica për njëzve e kanë provu njerë që shumion alë frima, që që është me u fundos në uj, e kështu me ra. Pra që është kur ti e përjeton këthimin e jetës? Thot për nga mërë se sellem, Allahu gëzohet me robin, kur pëndohet, ma shumë se sa që ki. Djetarët kanë komente ndryshme, pse gëzohet, zoti, pse gëzohet. Kanë thonë djetarët, si i përnkaj me gjozijet dhe djetarët e sënetit, kanë thonë, sepse kur pëndohet robin të zoti, ja qelë rrugën, jo që Allahu e ka të mshel në kuptimin, po është ligjit ti, kush i banë gjunaj nuk i zbrit një mete. Kur robi kthehet pi gjunat, Allah dhe tani ma ke qenë rrugën e të bo mirë. A une e du bë mirësien. Faktikisht ti me gjuna i pengon realizimin e emra dhe cilësive të Allah të bityje. Allah zdo bityje me e zbrit emrin, për shemull, shedidul iqab. A i dënon, a i zdo me zbrit bityje. A i do me zbrit bityje rahmetin. E kur ti thu, jo, une du, zbritëm ti mu dënim. Allah i dhëno. A ne të ndërrua dhe zërë, thot Aliu radiallahu an, nëse ti ngushtohesh të dhanë, s'ka problem, ban sabër. Sepse me këto cilësi që i përmendëm, arrihet fisnikria këtë dunja dhe pozita në ahiret. Pra s'ka mundësi njëri me pas pozitë dunja, nërsaj nuk jep. Nërsaj nuk jep. Pandaj pejgamberi jonë sallallahu alajhi wasallam është cilësu me dhanë me të shumë të pasurijës. Pastaj ka përmend hoxha një kapitull tjetër të cilësive të njerëzve të mençur, ka thënë se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam hadith që ka nxjerr Imam Ahmed dhe Imam Bukhariu në Adabul Mufrad, ka thënë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, ajibu da'i wa la turdu al-hadiya wa la tadribu al-muslimin. Ka thënë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, ajibu da'i. Kur t'ju ftojë dikush në ftesë, ka thënë dietar sigur martesë, ahen, thjesht në një aqika apo ndeje, nësa jo ceremoni e cila i përket ceremonive fetare që ajtë duhet me bo ata, ka thonë për nga mesam e gjibu. Ata një numër i madhë e djetarë dhe thonë me ju përgjith dasmës islame, jo të qëroditur o vajib, o është vajib, dhe kjo është me e vërteta. Nga se për nga mesam thotë përgjith një thirësit, përgjith një thirësit, wala të ruddul hedije, dhe mos e këthani hedijen, dhe mos e këthani hedijen dhe mos i goditni muslimana. Kjo hadith hoxha e ka prue me cilësin kështu: ndalimi nga braktisja e dhuratave prej vlezërve. Pra nuk lejohet nëse t'jep dikush dhurat ti me refuzue, nga se kjo e then zemrën e ati cili t'jep. Sa në me shëriat e dinë qëllimi prej objektiva të shëriatit është mos mi pri zemrat e muslimanve, mos pipri zemrat e muslimanëve. Andaj ka thonë pejgamberi jon sallallahu alajhi wasallam, kur t'ju fton dikush, përgjigjnu. Dhe mos i ktheni hedijën. Ndërsa në hadith tjetër ka thonë pejgamberi alajhissalam, tahadu tahabbu. Shkëmbeni hedije, ju shtohet dashuria. Vallai njeriu një hedije të vogël, nuk është meselja e hedijës te çka? Te qimeti i hedijës. Por është meselja te çka? Është meselja te përkujtimi i njeriu. Ti nuk e përkujtu mua. Andaj Zoti jon te bareke ve teala e ka përmendur se një luftë për luftrave disa fukara të muslimanëve i kanë pru pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në një end vogël hurmave. Njëri ka pru një diçka shumë vogël dhe janë ul munafikat me çesh ironikisht me këta. Duke tall këtë gjest. Allahu xhelle xhelalu ju tha atyre, ata të pëqeshin, atë janë më përparsos me qesh. Nësa këta të zëtë laje gjidune, s'kanë tjetër shka shka me dhonë, po që të pak Allahu Gjellë Gjellalu ja u ka vlerësu këtyre, farë kontributin e malë të tyre në luftën të zëne ka po pengamberi jonë sallallahu a.s. Andet në ndërrua vezër prej cilësive njërzve të meqër, cila është i pranu hedijet, me i pranu hedijet dhe ka thonë pengamësam në funda hadithit, wala të dribul muslimine, dhe mos i goditni muslimana. Mos i goditni muslimana, kanë thënë dietarët, mos i goditni pa hak. Mos i goditni pa hak. Këtu hin evladi, bashortja, çdo kanë se ti ki përgjegjësi mbi ta.
se nuk e ka për qëllim ti me godit atë manal qka, së në godit, va që e ki ma poshtë. A da një ditë për ditëve pingamberi jonë sallësallem, e pa një shok ti, ishte nga arapt, e pa të e godit robin e vetë, të imshuën. Nëse robi, na atë ko nuk o logarit, di shka shumëran. Dhe i shkoj mas për pingamberi sallësallem dhe i tha, Allahu te bareke ve teala ka takat mbi tyje ma shumë se sa ti mbi që këtë njeri. Andë kur njeri ju ta merë ajo nervoza, temperatura e lartë, për me godit dikan, për e vlad dhe bashurë dhe shumërad, le ta kujtoje se Allahu ka takat ma shumë mbi tyje. Me të goditaj, Zotin arrujt. Inë në batë sharabbi ke lëshedit, ka tha Zotin në Kur'an, goditja Zotit tana shumë e madhe. Goditja Zotit tana shumë e madhe. Dë sekunda të rmet, ta qëtë këtë qytetin për jashtë. Më konë 10 sekunda, më konë një minut, më konë një orë, dhe shka i ndodhë tokës. Një orë më konë, tërmet. Andaj Allah u gjele gjelelu hu, e përmen kudretin e vetë në Kur'an, përmen ka dhu njërë, ka dalu ju njërës, ka dalu ju njërës. Andaj ka thamë për nga mesem, wala të dribul muslimine dhe mos i goditni, muslimanët. Kjo është ajo që ne ka përmen, për nga mesem, se selen pasaj hoxha, ka përmen shumë prej gjërave të cilat, ka përmejnë prej transmitimit të sahabëve dhe tabinëve dhe sa ndisim për pranimin e hedijes. Ne do t'i anashkallojmë të gjitha, do t'i kalojmë dhe pasaj do t'i kalojmë të një tem e cila ka përmejnë hoxha dhikru stihbebit të frigje anin nësibi qada il havajit, kaptin e pëlqyshmëris që njeriu t'ua kryn nevojat njerëzve dhe t'ua largon sprovat. E këtu e ka përmejnë një hadith të madh nga pejgamberi jonë sallallahu alajhi wasallam, hadith se kanë dhënë ma muslimi. Hadithi është sahi muslim, nga hadithi është i pamëdyshjes është nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam. Nga Ebi Hurajra radiallahu an, ka thonë pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, men neffese, dhe në këtë kaptin të kryrës së nevojave ndaj njerëzve, dhe se kjo është pej veprave njerëzve të mençëm, dhe mi alargu sprova dhe ngushticat njerëzve, dhe të mjaftohme vesh me këtë hadith. Pra nuk do të përmendemi tefsirë kështu më radh, nga se do ta përfundojmë tani më librin. Ka thënë pejgamberi jonë alayhi salatu wassalam, men nafasa an akhihi kurbatan min kurabi dunya, nafasa Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, kush e largon vllaut ti një sprov nga sprovat e kësaj dhunjaje, kurbe, çka do të thonë? Ngushtim. Dikush e ka një lloj ngushti. Ngushtimi është fizik dhe shpirtëror. Ka dikush dhimbje shpirtërore. Ki thot unë s'du parë. S'du parë. Unë du ngushëllim shpirtëror. A hin hadith thot Ibn Qayyim hin. Dhe ngushtimi fizik ka nevojë fizikisht, materialisht më ndihmua. Dyja këtu hin. A do të gatam pejgamberin me nefese an akhi. Pse mos ka dhënë kush e largon fukarallokun? Zë fukarallokun zakonisht është material. Po këtu ka dhënë kurbe. Por shemo kurbe, do ta shohim se nuk është për qëllim materiali, me shpërblimin që e marr kë. Ka thonë Benson, kush e largon një ngushtim vllavit vet në këtë dunjë, Allahu ja largon një ngushtim ditën e Kiametit. Tani ngushtimin Kiamet a është material? Jo. S'ka atje materiale. S'ka as ari as argjend. Çka i duhet njerit në ahiret? Imani, moralisht me qenë i shpëtushëm. Andaj, kush ja ndihmon vllajt vet, ja largon një ngushtic, ja largon Allahu ditën e kiametit. Pasaj ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, wa man yassara ala musirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Dhe kush do të ja lehtëson një fukaras, tani kjo musir, fukara, kjo materialisht, Allahu ja lehtëson dunya dhe akhirat. Po kush i ndihmon një fukaras, Allahu e ndihmon ata në dunja dhe në akhirat. Dhe Ibn Qayyim al-Jauziyja në shpjegimin e këtij hadithi ka thënë pse Allah e ka ngritur këtë çështje me ndihmën e fukarajës. Shumë pse në Kur'an ngritet çështja e fukarajës? Pse ngritet çështja e fukarajës? Pse në hadith ngritet kush e ndihmon një fukara, Allahu e ndihmon akhirat? Kjo mesele e madhe. Thotë Ibn Qayyim al-Jauziyja, sepse ka bën një vepër, çka e bën Zoti. Ka bën një vepër, andaj lidhja mes emra dhe cilësive të Zotit është shumë e ngushtë. Dhe veprave të njerëzve. Kush i ndihmon fukaras, e që është cilësi e Zotit me dhanë dhe mi largu ngushticat e sprovat, Allahu ja largon dunja dhe në akhiret ngushticat. Wa men setara ala muslimin setara Allahu alaihi vid dunja wal akhira,
ka thonë pejgamberi jon sallallahu alajhi wasallam, dhe kush e mlon një musliman e mlon Allahin në dunja dhe në ahiret. Kjo pjesë do ta shoh me të emri Allahut si tir. Nëse dietarë kanë pohue një emër të Zotit Gjelluala, mbulues, ai cili mbulon njerëzit, i mbulon gjunaa. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush e mlon një musliman e mlon Allahun në dunja dhe në ahiret. Wallahi vëllazër, kjo këshillë e madhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mos mi zbulu të metat e muslimanve. Qoftë edhe nëse ti thot shejtanin emër të Zotit, në emër të Hakit, ta ruaj në feje. Fejen e runë ti të rujt vetën, dhe e runë fejen e Zotit dhe të tjera të rujt vetën. Andaj Allahu Gjellaneve në ka thirë në mbajtjen e fejs, duke mbajt vetë vetën fej. Nëse realisht ti fejnë së në mban, ti e mban veç fejnë tane. Nësa fejnë si tërsi e ma Zotit, a ti e ma tane. Shikosh ka do me samë, kush e mblon një musliman? Dhe zër, kur thuje kush e mblon, qka do me thonë se ti ke pa di shka pja ti? Se nuk kërkot me mlu di shka shka s'ke pa. Nuk i thu dikujt mloje, qka me mlu? Plan, mloje se ke pa një avret, një intim, një ves, një tkejci, një gjuna. Mloje. Ka thonë për nga me samë, kush e mblon një musliman dunja, e mblon Allahu dunja dhe në akhirat. Nërsa i bëkajimi, rahimahullah, në këtë kontekst thot, dhe nuk ka dikush që e zbulon Allahun gjuna, ja qëtë në shash, dishka shka e korit ajo, a i ka korit shumë njërës. Kjo regu. Ne ka thonë këta në Wabilu Sajib, në libën e ti Wabilu Sajib, dhe në Zadul Maad, se kush e korit një njeri, Allah e korit ata. Andaj, pejgamberi së sem, kur nuk e ka korit kërkan. Parëm do dhe zë, pejgamberi së sellem, një rast, jo që nuk e ka korit, po e ka dit kush ja ka bon një të keqe, dhe prap nuk ka thonë që kima ka bon. A ishë më lezër, a e ka dit për nësëm kush ja ka akuzu? E ka dit. Ka i për khutbe, ka thonë, o, ju njerëz, grujën teme më kam prejkë në derë, pro e ka në akuzu për levir lëk. A më dihmoni mu hakmar dhe i personit cilë e ka bon këta? Kur thot për nësëm, a më dihmoni mu hakmar dhe i personit, pro është ke pashuar e shquar, për dim për kam folmi. Dhe disa sahabe kanë kuptu, dhe o shbo një zhur ma ti dhe e kalan. Pse nuk dul për nga mësëm me thonë, oju njërës, filani më ka prejkë ndër. Gase për nga mësëm nuk ka ardhë me korit, nuk ka ardhë me mluë. Nuk ka ardhë me korit, nuk ka ardhë me zbuluë. A në dhe zër, zbulimi dhe koritmja është vesi shejtanit. A i nëzit, andaj ka thonë Shekhu Lisa Mëtejmije, në disa prej fetfave të ti, shejtani ndodh me shtit i kanë me vedh një material pasuri, dhe shkoni ka zonë pranarit pasurijes kushta ka vedh për me bëfesat. Apo, andaj për nga vesëm e ka përmenë që edhe zbulimi i bukurive të grave është prej shejtani, dhe ai kontribon këta. Pra zbulimi është vesë shejtani, ndërsa mbulimi është, ka pas disa prej dietarëve, e ka pa, dhe kemi përmend, e ka pa një burë dhe një gruje, jo, qift martesor, i ka pa bashk, ju ka afru, i ka thonë, kini frikë Allahot, Allahu në mblof neve dhe juve. Hiç pa bëkur gjoki. Allahu në mblof neve dhe juve. Andaj dhe zërë, thotë pejgamberi s.a.s. kush e mblon një musliman në këtë dunja, Allahu e mblon ata në dunja dhe në akhirat. Pasaj ka thonë pejgamberi s.a.s. Wallahu fi auni l'abdi, ma kanë l'abdu fi auni akhi, Allahu është në ndihmën e robit, dersa robi është në ndihmën e vllaut të tij. Kemi përmend të lidhja mes edukatës dhe akidës, se njëriju së mundët me e pas të pas të rëbesimin Zotit pa e pasu me disa me njerës. Shikoni këtë hadith, thot për nga mërës e sellim, Allahu është në ndihmën e robit, i ndihmën robit deri sa qka do me thonë, po dërsa ti të po që të vej për a i vazhdojnë me bo me ti ndihmën, ti e këput këta, a e këput ata. Allahu është në ndihmën e robit, dërsa robi është në ndihmën e vllaut të tij. Elusmi Allahun te bareke ve teala, që Allahu xhelel xhelat na mban pjatë të cilat u kontribuojnë në ndihmën ndaj muslimanëve, në largimin e ngushticave dhe sprovave ndaj muslimanëve. Elusmi Allahun te bareke ve teala, që Allahu të na mbulon neve dhe të na falë gjunahet tona. Elusmi Allahun te bareke ve teala, që Zoti jon xhelel xhelalu, ata që kemi përmend për veprat e mira, Allahu ta ban kabul ato vepra të liga, Allahu të na shlyejë. Elusmi Zotin ton xhelel xhelalu, që Zoti jon subhanahu ve teala na mundson me bëu vepra të mira deri në frymën e fundit dhe të na ruan Allahu xhelal nga çdo e keqe. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين.